Kryetari Libras mendon se koalicioni në qeveri po e shfrytëzon procesin e zgjedhjes së presidentit për ta kthyer atë në një pazar që të zgjidhë kështu problemet brenda vetes. Në një takim në Korç, Blushi akuzoi shumicën se në këtë mënyrë po poshtëron figurën e presidentit. Kjo që po ndodh me presidentin është fyerje edhe poshtërim. Për popullin shqiptar, të cilit do të japin një president pa merituar, nëse do të japin një president para zgjedhjeve, e sigurisht një poshtërim për figurën e presidentit, kushdo qoftë ai. Rilindja po e kompromenton këtë proces, duke e kthyer në një pazar me aleatët e vet në pushtet. Pra kjo u kthen në një lojë pushteti dhe në një mënyrë për të zgjidhur krizën e koalicionit. Nisur nga fakti që klasa politike është në limitet e fundit kohore për të zgjidhur krizën, Blushi sugjeron opozitës që për shkallëzimi i paralajmëruar prej saj të ishte thjesht kërcënim dhe jo diçka serioze, duke sugjeruar daljen me dialog nga kjo situatë. Kam shumë pak shpresë që partitë e vjetra kanë aftësinë të gjenerojnë zgjidhje, pa cënuar zgjedhjet, pa cënuar zgjedhjen e presidentit, pa cënuar reformën drejtësi. Kanë shumë frikë nga drejtësia, kanë shumë frikë nga ndëshkimi, kjo është arsye që nuk do gjejnë zgjidhje. Po në çdo rast do kërkoja që kriza mund të zgjidhet me dialog. Çdo formë kërcënimi nga kucila do palë do ishte dëmshme, se radhë parë do të cënonte stabilitetin e Shqipërisë. Por ndryshe nga kryeministri që mendon se integrimin po e bllokon opozita, Blushi thotë se bllokimi po vjen nga Partia Socialiste, Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Partia Demokratike, që për të janë tre çadra të vendosura në parlament.